Festivali i teknologjisë i mbajtur në Korçë ka mbledhur bashkë të rinj shqiptar që janë të apasionuar pas teknologjisë. Projekti mori mbështetje edhe nga figurat e spikatura në ekosistemin global të inovacionit, ndërta Tal Çatran, i famshëm në fushën e teknologjisë në Izrael. Uroj të shoh kapacitetet e këtij vendi të rriten dhe të shoh të rinj të suksesshëm. Njerëzit duhet të kuptojnë se ardhmja i takon teknologjisë dhe ta shohim si mundësi punësimi këtë fushë. The most important things are always the people. Për drejtoreshën e qendrës së inovacionit në Korçë, të tilla festivale rrisin shanset për punësimin e të rinjve. Munduam të krijojmë një ekosistem me të gjithë aktorët e interesit për të mbledhur bashkë në të njëjtin vend, për të njohur punën që hapi i teknologjisë dhe inovacionit po zhvillon në qytetin e Korçë, të krijojmë rjete të reja bashkëpunimi me bizneset dhe të krijojmë mundësi të reja të tregut të punës që po e kërkon e tashmja dhe ardhmja. Por pasioni për teknologjinë dhe rekreacionin duket se nuk mjafton për të bërë të rinj të qëndrojnë në vendin e tyre. Kam pasion, kam hobi teknologjinë, gjithashtu graphic design. Në të ardhmen unë dua të jem një programues në gjuhën Python në Amerikë. Kërkon t'i kësh jashtë Shqipërisë? Po. Përse? Nuk është vendi dur do? Vendi dur nuk është bërë akoma Shqipëria. Jam interesuar për të krijuar diçka të re që ka të bëjë me një fushë si teknologjia, e cila është një fushë komplet ndryshe nga ajo që një realiteti shqiptar. Kërkoj që drejtimi im të jetë nga fusha e teknologjisë. Përsa i përket ku do të zhvilloj aktivitetin tim, mendoj se është më mirë jashtë vendit. Mes qindra të rinjve ka dhe nga ata që duan të jetojnë dhe punojnë në Shqipëri. Mendoj se teknologjia mund të zhvillohet kudo. Teknologjia mund të zhvillohet edhe këtu në Korçë. Duhet thjesht dëshira dhe guximi që ajo të zhvillohet. Në një dekadë ku zhvillimi teknologjik po ecën me hapa galopant, projekte të tilla rrisin mundësinë për profilizimin e të rinjve në fusha që lidhen me teknologjinë.